Bunar kena pas, e kena pas ujnë tonë. A dikush s'ka pas. Me qato gruja desh me baj qata ujë vetë. Me boj qato dru, mi bo gati vetë, me ka zjermin vetë, mi bo bukën vetë, e qato unë s'e kom nimu, vallaj, s'muj me thonë që kom nimu. Jo, as që kom bajt ujë, as dru, as që s'm ka ardhë reni mu. Unë jem koni vetëm, ti djalë hasreti. Por edhe me më thonë një mëm diçka, i kisha thonë, "Mate, unë jem djalë hasreti ty. Kry punët e tua vetë, se s'muj me të nimu." E mirë, pa ka njëherë mu ma hit diçka bën, se jo, vallaj, po s'kemi pas kohë mi nimu. Puna e jonë që konë për jashtë, me punu në tokën e, a konë punë e hazarshme. Atëherë s'kemi pas as kumbaj, as kena pas kësi maqina që kositin, as krejt me dorë disht. Me kosit vet, me korr vet, me bajt vet, krejt vet i kena bo na punë, me prashite, me tash as prashit kush as, se di qka shati bile. E na që ato punë ti kena kry, po qysh mi nimu, qysh mi nimu na gruës të na mu? Na këshëm i gjatë vjen, s'ke pas, qysh mi nimu. Se minimu bën, nuk o keq, unë s'tham që jo keq minimu. Ma mirë është minimu se me s'minimu kur monësh. E kur s'monësh, s'ki çka me bo. Edhe e din që s'po monësh. A kina i kënë jashtë? Jashtë? Jo, vëlla, asnjë s'e kom. Krejt i kom, veç një qikë e kom të martune, jashtë që ato e kom, në Turki është Stambol. Tjerë djemt i kom krejt kësajde, 5 djem i kom, krejt janë këtu. Edhe tre i kom hale bashkë me to, dy janë do, i kanë maru shpijat, edhe dy tjerë i kanë maru shpijat, veç hale janë të bu mëremet, edhe krejt i kom qitu. Qita barë. A kështë dashti me ndryshu diçka këtu në Kosovë? Valla, me ndryshue, ka pas me ndryshime, me bo, me desh, po kush me i bo ndryshimet? Se me pas ndryshime, kishëm dasht krejt. Me kon në razi si popli, si shteti, si krejt, me kon knaqun. Me tonat, edhe kanë mundësi vallaj, po nuk e di çka bo. Se kemi mundësi me kon knaqun e me kon razi krejte. Po, A kështë dasht me rikthy naj traditë ose naj zakon prej kohës të ateshit? Zakonet edhe traditat nuk po thom për krejt, nashti veç për 90% krejt kanë qenë mi kthy ato zakone. Se ato janë ko zakone ma të mira se gjithë. Tradita që kena pas, na kush në dynjet nuk i ka pas. Hiq kur. Tradita, zakone, respekte, nderime, tona që kena pas, na kush si ka pas në krejt botën. E tash ato në kanë lonë. Janë largu, traditat janë largu, respektet janë largu, nerimet janë largu. Nuk po thom që s'ka heq mo, veç janë largu, janë paku, janë zbe. Se ato kalumet që na ka shku janë më të mira se tashtit. Tash është veç që kjo pasunia që na ka ardhë është më e mirë se atëherë. Ato tjerat janë krejt më të mira të atëherë. Që të respekte, tradita, njerëzia, kanë pas ner, kanë pas respekt, kanë pas qështu. A kina i porosi për rinin? Për rinin, po, valla, e kom porosi boll, po s'na nguj neve se me na ngu kemi porosi, pasha Zotin, që po shkojnë tash rinia, na ka met Kosova me pak rini. Po shkojnë, e i kisha porosit mes me dal jashtë e me nejt këtu, se ka valla e punë me desh me punu edhe këtu, po ata po shkojnë e po mojnë që ka ma shumë puna nena, është ma mire, e te ta këqyrën, ta shohin të na qysh që bje ma mirë që ashtu e bu veç. Unë i porositi mos me shku. Që ato kisha pas qef, se rinia është gjithçka. Pa rini s'ka kurgjo.